këtë momente le të mësojmë se si do të jenë temperaturët, por po ashtu edhe situata e rreshjeve në vendin tonë, jo vetëm për ditën e sotme, por edhe për ditët në vijim. Për këtë do të na njoh pikërisht Anira Gjoni, e cila është në këtë momente me mua. Anira, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt, si do të jetë situata pasi pikërisht ditët e fundit ka qenë situata problematike në disa akse rrugore të vendit, kryesisht për rreshjet e dëborës, por si është situata e temperaturave sot dhe në ditët në vijim? Atër dita e hënë, pra dita e sotme, do të kemi kushte atmosferike të qëndrueshme, nuk presim që të kemi rreshje deri nga mesnata, dhe fillojnë rreshjet kryesisht në mesnatë sonte dhe gjatë ditës së nesërme, do të kemi rreshje në formën e shiut dhe dëborës në të gjithë territorin e vendit. Dita e martë dhe mërkurë vazhdojnë me rreshje, më pas ditën e entët premte kemi një rënje të intensitetit të rreshjeve dhe të shtunën kthehen sërish rreshjet. Pra do të kemi një javë me kushte atmosferike shumë dinamike. Ajo që vlen të theksohet është se temperaturat minimale gjatë mëngjesit të sotëm kanë regjistruar pra vlera shumë të ulta dhe për ditën e nesërme dhe në vazhdim presim që të kemi një rritje graduale të temperaturave. Problematike do të ngelen rreshjet e shiut për ditën e nesërme në qarqet Shkodër, Kukës, Dibër, Vlorë dhe Gjirokastër, pasi presim të kemi rreshje intensive dhe lokalisht shkojnë shumë intensive. Pjesa tjetër e qarqeve presim që të kemi rreshje mesatare dhe lokalisht shkojnë deri intensive. Në të gjitha qarqet presim që të kemi rreshje të shoqëruara me shtrëngata, ndërsa në zonat malore të këtyre qarqeve, në lartësinë mbi 600 metër mbi nivelin e detit, rreshjet do të jenë në formën e dëborës. Kjo vlen kryesisht për verilindjen dhe juglindjen e vendit. Anira, në fakt cilat kanë qenë në zonat problematike për sa i përket rreshjeve të dëborës, por po ashtu edhe temperaturave të ulta? Më problematike ka qenë qarku i Dibrës dhe veriu i vendit, pasi kanë pasur edhe sasi më të shtuar të rreshjeve, dhe presim që edhe gjatë ditës së martë, bazditja merë pjesën më të madhe të rreshjeve, do të ketë sërish verilindja rreshje në formën e dëborës që mund shkaktojnë dhe të vazhdojnë të kenë problematika, kryesisht në akset rrugore, pasi ato janë edhe më problematike kur kemi rreshje. Ndërkohë, Tirana, le të themi, do jetë në zonën e atyre vendeve ku ka rreshje dëbore? Jo, Tirana, do me thënë, qarku i Tiranës mund të ketë pjesa e malit të dajtit, pra zona malore, po jo që të Tiranës, nuk presim që të kemi rreshje në formën e dëborës. Edhe rreshje të shiut do të jenë në nivele, atër presim që të jenë në nivel mesatar, por jo në nivele që do të jetë, po nëse e krahasojmë me Shkodrën, e cila do të jetë në nivele intensive dhe shumë intensive, çka mund të shfaqe dhe problematika me antë përmbytjeve urbane apo vërshimeve të shpejta të lumejve të vegjel në zonat malore. E kuptoj. Anira, faleminderit. Faleminderit juve. Ju uroj një ditë mbarë.